cilat mendoni se janë arsyet kryesore që çojnë studentët që të paguajnë për një punim të tillë? Sistemi. Mënyra që ne kemi krijuar. Në Shqipëri çdo gjë blihet. Pse mos blihet një temë diplome? Çfarë nuk blihet në Shqipëri? Në Shqipëri blihet arsimi. Na nga zero deri në ti blen fëmijën në fillim. Domethënë jep lek mamis, kush e priti, kush e përcolli, kush të dha lajmin, si ta dha lajmin, kush është doktori, të gjithë i paguan apo jo? A e paguan? Pa. Në fillim blen fëmijën. Pra blen fëmijën me që e ke bërë me kontributin tënd. Pastaj blen shkollën e fëmijës, paguan edukatorin, paguan 50.000 lek që ashtu paguan krevatin, merë batanie në shtëpia, pastaj paguan furgojnë e kopshi, pastaj paguan furgojnë e shkollës, rojnë e shkollës, riparimet e shkollës, e tjere e tjere. Pastaj paguan që të shkosh në universitet, pastaj paguan për provime. Pra ti paguan të gjithë. Tema është e fundit, këto që u cikur nuk bënë me dëshirë, diploma blihet me dëshirë, jo me detyrim. Çdo gjë këtu ka që paguhet. Përderisa paguhet ajo, a paguajnë dhe diplomën, sepse ne nuk kemi ndonjë sistem antiplagjatur, me thënë drejtë. Kjo është menuati. E kuptoi unë që ka kuptuar, ka kopjuar ose po i vura titullin edhe më doli këtu tema. Se mund dali, domethënë, që ai ka marr kapitull kapitull dhe e ka bërë.